Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Detare Televizion. Do t'jemi me një tjetër histori shqiptare, me një tjetër histori Shqipërie, në New York, të radh. Zonja Lule Gjicali, Shqipëria po Kosove, se mos e bëra gabimun? Shqipëri, Shqipëri. Shqipërie, okej. Okay. Mirë se erdhët në Shqip. Mirë se ju gjeta. Ndërkohë që shikoja komunikimin tuaj me vajzat e dritares për kohën, ju gjithkohës e kishit të pa mundur sepse jeni e zënë, punoni gjithkohës aty. Shumë. Ku punoni? Unë për momentin jam babysitter, mbaj 2 fëmijë të vegjël. I kam marrë që në moshën 3 mujorëshe dhe i kam 6 vjeç e gjysmë dhe 15 vjeç e gjysmë. Ju nga Vlora jeni? Jo, jam nga Saranda. Nga Saranda, okej, okay, ja ka pak, pak tekst jugut. Po fëmijët që mbani janë amerikan? Po janë amerikan. Një prindësht grek, një prindësht amerikan. Grek dhe amerikan. Ju dini në një që greqisht dini? Për zgjodhen mua se me që dija greqisht dhe isha dhe më thënë e përstashme për të komunikuar dhe me ata fëmijët në krisin greqisht. Do më thënë? Dhe ndaj më dha dhe kjo shansë. Se së shda që kolaj të punosh edhe babysitter të prindit të falin 2 fëmijë në duar dhe t'i mash 12 orë në dit. 12 orë rini me fëmijët? 11 deri në 12 orë, sepse edhe prindit e atyre kështu punojnë. Kështu tetorashit dhe Shqipërisë t'i harojnësh? Jo, jo, jo. S'ka këtu. Po pse thonë, Lule, që këtu në Shqipëri lodhen shumë, fitojnë pak? Unë them me punën që bëjnë fitojnë shumë. Jo, jo, unë po flasë për Shqiptarët, ankohen për... Da i them, me punën që bëjnë Shqiptarët atje, për mua... Da. Këtu nuk ka ndales edhe shumë njerëz që mbarojnë, do me thënë, marrë pensionin, në shumë punë, punojnë akoma, vazhdojnë dhe punojnë. Se po shikoj, unë të quaj Lule, aty shkruan Areta. Po, kjo është hapi vajza, do me thënë, se ne nuk komunikojmë shumë në Skype. Aha. Jo, duhet them, emri juaj cili është, mos po e them unë gabim emri. Emri është Lule. Në regull, atëre, ka emri gabim regjia. Po, po, emri është Lule. Okej, okay. Gjithës që më në përshëndes edhe Aretan. Ka vënë emrin e Skype-it aty, direkt, po, po. Në nga po. Regjia. Okay. Unë të shkruajt aty në mesaj, po se duket nuk e kanë kapur. Më bërë një mesaj dhe më thej që po të tregoj unë jetën time, që atë nga të smoj, që farë peqë atë nga të smoj të kë Shqipi? E shikon të Shqipin, ke kohë të nashosh? Unë zakonisht e shikoj në YouTube. Të gjitha këto emisionet këto që më dalin, po thuaj se i shikoj. Dhe më këthen shumë vite mrapa, kujtoj ato vitet e mija kur mora rrugën e emigrimit. Çdo person, çdo shqiptar ka atë historinë e tij. Dhe ndryshon dhe shumë njëra nga tjetra. Dhe ti do më tregosh tëndën sot. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve që më dhatë mundësin të bëj këtë komunikim me juve. Knejsi, gjithmonë. Ju jeni nga Saranda dhe keni ikur kur jashtë? Nuk besoj direkt në Amerikë, keni shkuar në Greqi? Jo, jo, ne kemi shkuar në Greqi në vitin 1991. U, sa shpejt, me njerë, a? Shumë shpejt, me njerë, po neve ikëm me vizë. Nuk ikëm me këto episodet që ndodhe nga kufiri, nga... Sepse kishit unater... grek bashortin? Jo, nuk ishte grek, po... Nuk e pa me të arsishme, dhe më thënë të largueshe nga kufin të atëhere, nuk e di, nuk ishim nga të stilë e njerëzit, nuk e di, na u dha mundësia në zorëm një viz, për fillim ishte i kuburi, nga muaj mars do ishte, e vidin 1991, dhe iku në një destinacion të pa ditur. Ndo një 2-3 muaj, më thot, do iki me familje, unë atë ko kisha vajzën e madhe, kisha do një vjeqe gjysëm, dhe isha dhe ngarkuar të këfëmija i dytë. Në më thënë, prise një fëmijë dhe kisha një vajzë një vjeqe gjysëm. Po me pun punojën atë ko në Sarandë? Po atëhere punonim, se si shim prishim këto, asë një gjithë që prishim atëhere, biles
që u janë prishur fare, mos gaboj, nga fundi vitit 1991, nga fillimi i 92-shit, mos gabohem, biles ishin ato asistencat atëherë, e ma i mënd që mirim asistencë. Ishte me asistencë? Kam lindur, po, po, kur kam lindur fëmijën e ditë, e ma i mënd që pagueshim asistencë atëherë. Nja dy vjet besoj pagueshin atëherë. Ku kishit punuar ju për para, Sara? Po neve, kështu punëm, si që ishin këto fermat, këto... Në fshat? Në fshat, po, po. Nuk po isha martuar në borsh, në ferm të borshit. A ju jetonit të borsh? Po, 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 po. Oh, keni... Bashorti im ishte nga borshi dhe ndërtuam familjen aty. Në borsh? Në borsh. Të ka marrë malli për borshin? Unë vi çdo vit, Rudina. Çdo vit. Unë jam nga emigrantët që vi çdo vit. Oh, sa mirë bën. Shqipërinë e duan shumë, çfarë duan shumë. Çfarë se është ai borshi, çfarë mrekullie është. Shumë, ke diçka atje, ke shtëpin? Kishim një shtëpi, po kur erëm nga Amerikë detyruam dhe shitëm. E shitëm. Se Amerika rrugë gjatë, shpenzime të shumta. E shitëm për biletat e Amerikës. Kishim 4 veta. Dhe së shkollaj të përballosh. Do me thënë... Unë isha në Greqi. Nga borshi, dhe ti katërt, sëpse ishte dhe një fëmi në barkun tua, ju nisteni për në Greqi. Ku shkoni, ku punoni? Në vënd të pa ditur. Pa ditur se ku po shkonit, vetëm të iknit. Vetëm të iknim, ato 2-3 muaj që kishte vajtur bashkëshorti im para meje, rastësisht ishte ndodhur në një fshat, mund të them, po për në Behar ishte goxha i banuar. Ishte shumë i banuar. Po gjatë dimrit ikrin njerëzit edhe jetonin më të shumtit e njerëzve jetonin asin atëhere. Edhe neve vajtëm, po se sa do rrinim, nuk e dinim se asin gjithë s'kishe të sigur dhe aty. Shkuam aty, pa shtëpi, pa njeri, me ca ndihmat të vogla që na dhan ata njerëzit aty, por e pam që ishte një vëndi pa banushëm, nuk nga për shtate, unë isha e ngarkuar për një 3 muaj lindja, dhe do detyroheshim të ktheheshim prap mrapa. Të ktheheshim në borsh, prap? Po, po, prap. Ku kishit lënë shtëpin? Bosh? Po, shpia bosh. Aty na pagëzuan, pagëzoa vajzën e madhe. Unë s'kisha idejën, do me thënë, të pagëzimit. Na martuan në kish, gjatë të kësaj periude dimujore, dhe unë atëhere nuk këse e dhja greqishtën, shumë pak fjalë dhja. Me ishte vrarë veshi, po nuk dhja, do me thënë, të komunikoja. Dhe e kisha shumë të vështirë kur dilim dhe birim në komunikim e njerëzit. Doja, do me thënë, mos t'isha në komunikim, se më bërë një pjetet të ndryshme që unë nuk dhja si t'i shpegoja. Pastaj vendosët të rini? U këthijem në Shqipëri. A, u këthijem? Po, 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 u këthijem në Shqipëri, jam këthijem në muaj në gusht. Do më thënë, ikët në mars, u pagëzuat atje linde dhe u këthijem? Unë kam ikë në Qershor. Unë faktikisht kam ikë në Qershor, në ja Qershorin, Korrikun, edhe fundi gushtit u këtheva në Shqipëri, se isha përglindur dhe nuk isha vënd të përshatëshëm se ku do të kaloja dimrin. Rinë në një shpi, dikush në aleroj një shpi shumë të vogël, pa punë, pa ditu gjuhën, s'kishe ku të rije. Si vendosët të iknit ju, mirë që u këtheve, po kur vendosët të iknit, ti doje, se gratë zakonisht e kanë më të vështirë në vizion. Gjithmonë kam qënë mbrapa, do me thënë, asë njëherë zdoja të ike nga shpia ime, dhe sot do me thënë e kam shumë të vështirë këto lëvizjet, këto që bëjnë, do me thënë këto risket që marin. E diqa, më kujtove, Ismail Kadareja në një moment duke e pyetur në intervjis për ikjet e shqiptarve, tha që njerëzit ikin, gjithmonë njerëzit ikin, por janë gratë, tha, dhe gratë shtazana sidomos, ato që ngulin, ato e kryojnë shtëpin, kombin, sepse ato ngulen në një vënd, ato lindin aty. Dhe këtë më kujtove ti, e kisha shumë të vështirë, dhe gratë shtazana. Shumë të vështirë. Dhe është shumë e vështirë.
Dhe me thënë të flasësh është shumë kolaj, po të aprovosh është shumë e mështirë. Dhe në ato kohë, do me thënë që nuk ishim dhe përvoj nga emigracioni. Nuk ishte kusht të në thoshtit se si funksionojnë. Vetëm ike në rrugë të paditur, vetëm ike, po se ku do veje, nuk e dije, se është priste. Bas lindjes së vajzës, në Sarandë, ndonjë mja 8 muaj besoj, e pam dhe më thënë që nuk po i bëni gjërat ashtu si donin, se gjithmonë njeriu ecën me shpresë. Themi ndofta ishte një gjenocid që do vinë prapë gjëra siç ishin, do stabilizohet gjendja, se gjithmonë njeriu me shpresë, sikën dhe sot e gjithë ditën themi prapë, oh, po Shqipëria akoma nuk është ndrequr, që të kthehemi prapë mbrapa. Dhe vendosëm të iknim prapë. Buri kishte ikur me gomone në Korfuz. Unë isha me dy fëmijë të vegjël në borsh. Pa dokumenta ishte dhe ai e kishte të vështirë ardhjen. Me një ndërhyrje aty, se si e ndreqi me një këta kapitenët e anijeve, që vinin e bënin atë rrugën atëre Sarandë, Korfuz, realizoj që më mori mua me dy fëmijë. Ka qënë muaj qershor. Venim prapë në Korfuz me dy fëmijë, arrita po, ku do veja? A i kishe qëndruar, do më thënë, gjithmon profizor, se nuk ishte, do më thënë, stabilizuar, se s'kishe dhe njerës ti thoshe që rikë tu, ti paraqitet kjo mundësi, ishe, do më thënë, si pa stabilitet, pa përvoj, pa të ardhme edhe në Korfuz. E kur s'ke dhe njeri të mbështeti, veti katër të shumë problem, nuk është kolaj. Dhe marrim përsëri të nesërmen, marrim përsëri këto tragetet, si quhen këto traget. Vemi në Gumenicë, nga Gumenica marrëm autobusin dhe shkojmë aty ku kishim qënë, dhe më thënë, vitin, një vit më parë. Pa, u këthyet ku themi, nga kështë tikur. Themi vemi atje, ndofta, na i petoj mundësi, ndikush në andihmon, ati ishim pak gëzuar, si kur ishim jofur pak, po ishtim, dhe më thënë, ca kushte, ishe unë isha 100 herë më mirë në Shqipëri sësa aty. Dhe shumë herë thoshja, po më përpse erdha, se la shpintime dhe kam ardhur. Një situatë, do me thënë, sa thoshtim shumë herë, o, në qofë se të punojmë ca ditë dhe do fitojmë lekët e biletave, mund të këthejmë pra mrapa. Deri, do me thënë, në atë fazë harin njerë ju. Po mirë, më falë, po qa ishte ka që vështirë, se ti të kishte përzën varfëria nga vëndi, dhe pasiguria dhe frikrat, ndryshimi sistemeve një... Kujtuan se do të gjenim shtruar. E kjo është, kujtuan se në Greqi u pristen. Po, e po thamë hajde se... Po në presin. Po në presin. Ne faktikisht nuk ishim asit në priste. As një. Dhe bile se vëndi që u vendosëm ishte një vënd që banoje shumë në verë. Pa. Jo gjatë dimri. Dhe ata ishin dhe më të përkoshëm atje. Kështu veni dhe vini, do me thamë, të përkoshëm. Me shpit dyta. Me shpit dyta. Dhe thamë hajde sa të shohëm, shikojmë mirë gjëndje, në të rrimë pa kohë. Pasaj duke partë, më thënë se ku mund të na përshtatej. Punon të buri në ca punë akshu ku i petë mundësia, unë me di fëmijë të vegjël në shpi, një shpi pa kushte, thamë do rrimë se s'kemi ku kthehemi më mbrapa. Por duke rritur dhe fëmijët ishte shumë edhe vështirë të na veri fëmijët në shkollë. S'kishte shkolla atje, shkolla ishte e largë, neve ishim pa makinë, neve ishim... Kusht mund të në antimodet në qënë dhe fëmit? Dhe u detiruan prapë të lëviznim në një ishull, ati shumë afër, sepse në paraqitë një mundësi për të punuar burri dhe unë disa orë, duke marrë fëmit me vete. Ati ku shkane? U shtuim dhe ati një dy vjetë, mos të temë.
Erdi koha e i shtytëm, do më thëmë e të shtyrë. Erdi koha e fëmijëve do në të vejnë në shkollë, se qupa e madhe po vente ishte 5:30, në kopësht nuk venin. Kjo gjë po na shqetëson të jashtë mase. Atje ishte dhe një ishull që ishte shumë i vogël dhe prap dhe aty ish jo i banuar, pak familje ishin. Dhe ata që kishin fëmijë të vegjël, kishin ato varkat e tyre, i qonin në shkollë edhe i qonin, e i silin në shtëpi. Unë s'mund t'ja leja tjetrit fëmit dhe pasaj tjeti sardo mi mirte mua t'i mi qonte në shkollet dhe t'i mi silte. U detiruam lëvizën prap. Atere, kishin filluar do me thënë dhe një fëmi njerëz, edhe nga ne burit kishin një kurca, jo motra, vlaj, ata ishin vendosur në Athinë. Vendosim dhe neve të marrim fëmit dhe të vemi në Athinë, në vitin 1995, në maj. Në shtator, vajzë e madhe duhet vende në shkollë. Asë njëherë s'ke zhvatu në kopësht, s'dinte asë shkruante, asë lexonte. Dhe unë kam bërë, dhe me thënë, shumë përpjekje me të, se dhe unë gregjishtë nuk e dija, po mundohesha me atë sa dija, që kisha mësuar, diçka të mësonte edhe kjo. Kur vajtëm në Athinë, kemi regjistruar, nuk na regjistronin vajzën në shtator, Rudina. Se na thoshtin që nuk keni me letra, nuk keni letra që keni pagzuar. E regjistrova ditë të para dhe ma hoqin masollë në shpi. Me një ndërhyri aty që njifja një grua, dhe me thërëm, ishte lidhur puna me të që kësha punuar pak ditë, dhe ajo njifte një drejtori në shkollës aty dhe me përpjekën e asaj e ma regjistruar vajzën në shkollë. Vajzën e vogël e futa në kopësht. Edhe vetë fillova të punoja në këto pastrime siç punojnë të tërë shqiptarët. Dhe ku të gjeje edhe atëherë. Ku të gjeje, domethënë kemi vajtur edhe atje si në mëshirë të fatit. U futën fëmijët në shkollë, e ndihmoja shumë vajzën e vogël, vajzën e madhe se nuk dinte fare. Edhe ajo ishte kaq këmbgulse Rudina sa u bë një nga nxënësit më të mira në shkollën në Athinë. Edhe domethënë dhe ato mësuesat aty bënte përshtypje e thoshin shiko kjo fëmijë emigrant, është gjuha e dytë që flet dhe shiko sa bukur shkruan dhe shiko sa bukur flet dhe u tregon atyre fëmijëve dhe shoqeve të tyre aty në klasë. Bravo. Shumë. Luftuan, do me thënë, nuk e di, fëmijë shqiptarë këto që janë, unë them se ndryqojnë këto që venë. Mbas 5 vjetëve, na u dha mundësia që burrin zjerë një vizë për në Amerikë. Këtu dhe fillon dhe një kalvar tjetër. Si që tha Ismail Kadareja që gjithmonë nënat nuk duan të lëvizi, edhe unë nuk doja të lëvizja se kishim kaluar një kalvar vuajtjesh, sidomos dhe për dokumentat në shtetin grek kemi vuajtur jashtë mase. Kishte raste që qoheshim Rudina në 3 mëngjezit, të vejet e këto, si që e në këto, pikat, që të naipin ato lejet e kalimit e ato 2 vjeqaret, ato 3 vjeqaret ku diun, dhe kishte raste që veni me gjithë fëmijët në orën 2, në orën 3 dhe zi e radhën, dhe kur të vinë të radhën, thoshin, no, po janë prish kompjuterat, nuk mundemi të japim në kartë. Do më thënë nga Greqia, ka shije të keqe? Shumë. Do më thënë, njërë të gjithë shqiptarët, shofë shumë shqiptarë që e kanë këtë, dhe shqiptarë që kanë punuar, shqiptarë që... Unë flasë si popull grekë është i mirë, na janë gjëndur, na kanë dimuar, na dhanë besimi që na futën në përshpira, punonim, por flasë si shtetë, si institucione shtetërore, mi janë sjellë shumë keqë në lëve. Shumë keqë. Dhe kur vinim në KKV, mund të bëje edhe 10 orë të kaloj e kufirin. Makinat mund të ishin 4-5 kilometra. Dhe më thë nuk arrin në një gjëndje në një fazë që nuk doje të vije, se thoshje do vete, po do kthehen prapë mrapa, do në lënë polisat grek të kthej pra mrapa, le të kishe dhe dokumentat. Janë sjellë shumë keq me neve. Dhe nga kjo nuk doja televizia më nga Greqia, se kishin filluar një stabilitet me punën, me këto dokumentat, si ku kishin filluar dhe ipin ato karta 10 vjeçare.
Dhe gjithmonë gratë i shikojnë të themon gjëra ndryshe nga burrat. Po kanë burrat kanë dhe që ka të fuqin nga natyra, i ka dhënë natyra atë iniciativën, atë fuqin, atë... Nuk jemi një lloj. Ju dha mundësia burrit të nxorrë një vizë. Një vjeçare me shumë kalime, në vitin 2000. Ka ardhur në Amerikë, në Florida, tek ca shokët e ti në dhjetor të 2000-s. Zori një viz në Florida. Zori një viz me shumë kalime, një vjeçare. Eri në Florida pa gjendje, kush është ai që vjen në Amerikë dhe nuk do të kthehet pra brapa. Problemi ishte i vizës për mua dhe për fëmijët. Ai rastësi se nxori vizën, nëse ju dha mundësia nxori vizën. Dhe me ato vajti ardhjet, jo do ikim, jo sikim, jo po ku do rrim, po jo për dokumenta, ca e bëjnë gjendjen të vështirë, ca e bëjnë gjendjen më të lehtë, o po ik atje se atje ka Zoti, o po atje diku do gjësh të të ndihmoj, e ku di unë. Kthehet nga Amerika dhe nxjerr një vizë një mujore për fëmijët. Dhe ishte i detyruar të bëshë gjërat kaq shpejt sa nuk ishte kohë domethënë të mendoheshe shumë. Duhet të iknin, brenda gushtit duhet të iknin. Unë nisëm fëmijët në Amerikë, aty ishte edhe periudha domethënë që unë shita shtëpinë, se edhe ekonomia nuk ishte aq e mirë domethënë sa të mirë vendime të tilla, se vije, po nuk do ktheshe prapë mbrapa, se fëmijët, do me thënë, me vizë një mujore ishin, dhe me një kalim. Edhe vizën e nxorri, do me thënë, si kur gjëja do t'i silte fëmijët në Disney, se edhe vizat atyre nuk t'i ipin kolaj për fëmijët. Dhe bileze me vizë të regull të e ka ndaluar, do me thënë, ka arritu në Florida pas 24 orësh. Se e kontrolonin shumë të këto ndalesat i bënde me avion. Kishte kontrol shumë të fortë për fëmijë. Erdi me fëmijë, unë ngela në Greqi. Se isha pa vizë. Po do vi, so do vi nesër. Atje ishte do me thënë që morëm atë goditjen më të madhe. Fëmijët kanë ndërnjur pa mua në Amerikë, në Florida, 2 vjetë. 2 vjetë. 2 vjetë. Vajza e madhe nuk ishte mbushur 11 dhe vajza e dytë nuk ishte mbushur 9. Sa të vogla. Shumë. Dhe vajzave gjatë rrugës, bashorti imu, të babaj tiri u thoshte që neve do vemi në Disney, do shikojmë Disney dhe do kthehemi, se kemi lënë mami mrapa. Se po të apisnin të këto të emigracionit, i thoshin, no, po ne kemi ardhur e s'kthehemi më, se kemi lënë mami në Greqi, e ku diu, nuk të lënë që të vije, ishte shumë e vështirë. Edhe biles, nuk e di në Gjermania, apo në një shtet këtu nuk e maj më në mirë, kësh biles i këshim marrë edhe i këshim pjetur fëmit. E kështë thënë që, o, neve kemi ardhë se në nëzorën vinë se ishim studente shumë të mira dhe në bëm babi dhurat, të vim në Disney edhe do këthejmi prapë. Se fillon shkolla në shtator, gjoja. Dhe kështu realizuan dhe ato që të vinin. Po ndërko këto vendosën në Florida, me që burim kështë ardhur e më shpet një 2-3 muaj, dhe me thënë kështë e ndënjur, kështë e shpit vogë, le këdjum, po që të punon të regullisht ishte e vështiru dina, se nuk ishte dokumenta që të punon të. Edhe biles, mos të them dhe nga lekët që kështë e marë të gatshmet, po hante dhe familia. Pas një 3-4-5 muaj ishë mund të them, i dha një numër pune dhe filloi domthonë disi të punonte. Dhe gjendja ekonomike ishte shumë e vështirë se në Amerikë në qoftë se s'pate njëri të të ndihmoj ose nuk pate buxhetin, kush do t'ja di këtu? Nuk do t'ja di njëri. Vajza ndërkohë shkoni në shkollë. Vajza ndërkohë shkoi në shkollë se ato në klasë 5 ishin. Pa. U futën, u lejuan. U regjistrua, po, këtu të lejohet. Në Amerikë nuk lënë njeri pa futur në shkollave, po edhe këtu e kishë shumë probleme gjuhë në Angleze, se ku e kishë mësuar. Ato e shenë futur pa kohë në kurs, në një kurs në
Greqi. Greqi. Dhe biles shkruani kaq shumë bukur dhe më thosh ajo mësuesja që ishte gjuhës angleze. Si ka mundësi më thoshte mua që këto vajzat e tua shkruajnë kaq bukur anglisht? Sepse unë i kisha mësuar në shtëpi që të shkruanin shqip. Dhe shqipja me anglishten, të gjithë e dim që shkronjat janë kaq të ngjashme me njëra tjetrën dhe ndaj shkruanin kaq bukur anglisht. Po nuk se dinin, ishin ditin shumë shumë pak, domethënë fjalë të shkëputura. Ndërkohë ju punonit në Greqi, ishit, vazhdonit... Shpunoja, unë pasaj e ke parasysh, mora fillova të përpiqesha të nxirja një vizë, se unë e dija këta nuk vinin më. U futa në ambasadën greke në Greqi, se në fillimisht nuk ishte ambasadë në Shqipëri. U futa në ambasadën greke, kush më jep të vizë mua? Biles, mos o të them që u futa me ca dokumenta, do më thënë këshu, jo fiksë. Të deklaroja do me thënë që fëmit e mi ishi në Amerikë. Nuk ma dha vizën aty, erdha në Shqipëri se u hap dhe ambasada shqiptare në Amerikë, ku përpoqja dhe aty të vija asatje nuk erdha, atë asatje s'më dha vizën. Pasaj fillova të përpiqesha me këta, si që hedhin shqiptarët. Njerëz do me thënë me viza falso, me kudyun, një kalvar, rudina, që nuk e di, nuk... kur rri dhe mendoj sot, nuk e di them, ja vlente do me thënë gjithë ki stres për të ardhë në Amerikë. Për fatin tim të mirë, mbas 6 muaj që kishin ardhë në Amerikë, burri më hedhë për lotari amerikane. I kështë e thërë një shok i ti, e din një historinë e tia, ishte hapu në komunitetin shqiptarë, këna ka ardhë një familje pa nënën, edhe i thot njëri, nuk bërë një lotari, të heshë për lotari amerikane, i thot, Polena mu i thot, burim, kush, kuna bjeneve lotari amerikane, ku diun. I hidhe i thot a i se nuk dihet, edhe e mbusha i vet, lotarin amerikane. Në bazë 6 muaj që i vjen, përgjigja në shtëpi që unë kisha fitua lotarinë amerikane. Dhe ki fakti kishte harruar fare, dhe më thunë këtë kërkesën, fare. Edhe mera të letrë në dorë, se dhe anglishtja, ku e dinte dhe aja anglishtja, në vetët e kinë shok e ti, dhe i thotë, më përkëshu këshu më ka arin letrë, i thotë, qarë shkë letrët? I thotë, a i ke bërë kërkesë për lotarinë amerikane? Jo, i thotë, që se mante më dhe ki ka kaluar, burin kaluar shumë stresë ma, se me di fëmit vegjil tani në Florida. Pa pun, pa dokumenta, pa... I thot... Po ti i thot ke bërë kërkesë për lotari amerikani, i thot e të ka dalë lotaria. I thot ki, po unë kam bërë gruas, i thot kërkesë, thot ki, mësë është lotari e gruas, i thot. Se unë isha me emri ndryshe, se kur në pakëzua në Greqi, në ndruan dhe emrat. Nuk në alarë me emrat tanë, por në ndruan dhe emrat, e ndryshova dhe pashaportën, dhe kudo që vete unë jam me emër tjetër, nuk jam me emri Lule. Si e ke emrin? Vasiliqi. Vasiliqi. Sepse ata që, po, sepse ata që na pakëzuan, na vunë emra. Ne nuk mund t'i thoshim atyre, po nuk e dua unë emrin tënd. Se ne unë s'kisha haber fare një se ç'ke pakëzimi. Ti vone more vesh që çoni Vasiliqi. Kur mbas sa kove u detyrova dhe ktheva emrin, pastaj më thua ti për grekërit. Po ata na kanë bërë që ndruam dhe emrat. Po të fukuroje me emër shqiptar, nuk të hapeshin dirë, qofë dhe për një punë. Na ju detiruam edhe. Dhe sot e gjithë ditën. Dhe kudo që funksionoj, me atë emër funksionoj. Se me atë emër më dojë dhe lotaria, me atë emër isha me dokumentat greke. Lere tania, e ke emërin e fatit, Vasiliqin. Dhe asnjëherë nuk rash dakord me atë emër. Lule. Po sigurisht, ndryshohet e emëri Lule? Edhe emër na ndryshua në grekërit. Kështu që të doli lotaria, të doli fati, e pa besushme, po... E pa besushme, Rudina, nuk e beson të asë një... Ska fat, ska zot që të mos nimoj një nënë që do të shofë mirë për 2 vjetës. Kështu më tha, më ka thërë një grua në Greqi, më thot, lotët e tu, më thot, mua zot i thot, nuk i latë biri në tokë, më thot. Po, thot, të dha lotarin. Po, problemi ishte se e fitove lotarin, po duhet dite dhe përgjigje dytë. Tari nuk e di se si janë, po atër ishin duhet dite dhe përgjigje dytë. Dhe bënte një vit e gjysëm.
domthonë të mbaronte gjithë historia e lotarisë. Dhe prapë e fitoi apo s'e fitoi, mund u ta jepni, mund mos ta jepni. Fëmit këtë 2 vjet pa nënë ishte një tragjedi dhe mos shiko tani se flasim, atëherë ku kishte patur, ku kishte kamera dhe WhatsApp edhe Messenger edhe. Atëherë edhe në telefon të flisje ishte domthonë kushton edhe jashtë masë dhe telefonat. Fëmi do me thënë, kishin amanin mënda të figurën time, po pas 2 vjetër kër u kam ardhur, thanë, kush është kjo që na vjen, se nuk ishim të shikojshim dhe kështu në kamera. Vetëm që mund të flisim, do me thënë, dhe telefonatat ishin rral, jo si tani se dhe orari në Shqipëri, këto veni në shkollë, unë isha me këto lëvizjet në Shqipëri, Greqi, atëre huma dhe unë, si thonë, tokën në këmë, zia dhe unë se ku të veja. Po, ishte një situatë, do me thënë, shumë e rëndë që falenderoj të gjithë njerëzit që ishin rreth meje, do me thënë, familjen time, nuk gjoj fjalë, do me thënë, fjalë që ti falenderoj të dina. Kështu që rreth vitit 2007 u bët bashk të katërt? Jo, unë erdha në 2002. 2 vjetë kanë dë njëmë. 2 vjetë? Po, fëmit, 2 vjetë. Unë erdha në 2002. 2002. Po, gjatë kësaj kohë, fëmit ishin pa dokumenta, kishin kapur një, kishin bërë gjoja për azil politikë, se duhej një avokat që të mbronte të rrie këtu. Dhe kishin bërë dokumentat për azil politikë. Dhe kur erdha unë që do bëheshin dhe këta me pasaport, me dokumenta, sepse kishin nënën me green card, duhet të kalojnë 5 vite këtu. Që të bësh me pasaport amerikane, pastaj ke të drejtë të marrësh të bësh bashkimin familjar. Dhe problemi tjetër ishte se këta kishin hapur gjyq për azil politik dhe duhej të mbyllej procesi i azilit politik që të hapej procesi i bashkimit familjar. Dhe na ka marru dina 11 vjetë. 11 vjetë ko? 11 vjetë ko. Për të bërë gjyqin për azil politik? Gjyqet bëheshin, po nuk fitoheshin, dhe i hidhje shkallë më lartë. Dere sa morën, nuk e fituan dhe morën depërtimin. Po, familia ime mori depërtimin. Dhe avokatrit, ne mund të them, mund të kemi hargjuar rreth, nuk do të besohet, po rreth 25.000 dolarë. Që mirin avokati, se këtu, por e në duar të doktore dhe avokatit, tu nuk ka shumë e vështirë. Dhe ndërko, fëmit ishin në shkolla, por ishin pa dokumenta. Njeri, do me thënë, nuk ishim tonin që të në thoshte, o po, është kështu, funksionon kështu. Nuk dinit. Nuk dinim. Se njëpën sistemin ligjët e ati vëndë. Nuk i dinim, edhe thoshti, mirë, dhe në shkollë të mesve do venin, po pasaj për shkollë të darë, si bëhet. Dhe fëmit i kam pasur excellent, Rudina. Excellent. Dhe thoshni që në shkollë të lartë duhet të kesh dokumenta që të futesh. Kështu na thoshni se të thash nuk dinim. Por ato vazhdonin, nuk i thoshe, ja, uneve kemi punën tonë, të vazhdonin punën tuaj, juve mësoni, se si do vinë gjarjet, se si do vinë gjërat ndryshojnë, se çfarë të thoshje? Çfarë të thoshje? Bas 11 vjetësh, dhe më thënë gjatë tire 11 vjetëve, u shkëpu të merdëm në New York. Dhe më thënë dojmë një 3 vjetë në Florida, dhe u shkëpu të merdëm në New York, sepse për shumë arsijet ndryshme, shkollat këtu janë më të mira, perspektive fëmive shumë e mirë, e morëm dhe prap një mundim, thamë, të abim dhe një lëvizje, dhe prap filloj një kalvar tjetër në New York, pa asë një loj ndihme, pa asë një loj personi që të na udhëzonte, jo të na ndihmonte. Vim tu kapim prap një avokat, me shpresën se mos këtu ishte më kollaj të fitojnë dokumentat, përsëri kapim një avokat, fëmit kishin numër pune, buri kishte numër pune, unë dhe unë me numër pune, sepse unë isha me dokumentat regullt, apo kushti hapë të dyrë të mirëte në punë. Ki ishte problemi. Dhe bas shumë kohësh dhe këtu,
duke njohu, do me thënë, me njerëzit vërdal nesh, dhe duke na quar, do me thënë, këto vëndet e punës e ke parasish, se ku mund të punosh, ku mund të punojnë emigrantët. Ku? Dite punës ishte shumë e ullët. Ku punonet? Po, burim, jo e ndimoj, po e odhëzoj njëri dhe i thot, me që ti thot, do thot punosh si taksixhi, e futi tek një me ditët e greqisht, e futi tek një kompani greke. Greke, pa. Po ama me taksin me qira, 12 orë. 12 orë e mirë te ki, 12 orë e mirë te një tjetër. Fëmit ishin futur në shkollë, do më thënë ishin futur në shkollë, akoma s'kishin marruar këto, se është 8 vjeçare këtu faktikisht, siç është në Shqipëri funksionon, siç ishte një herë në Shqipëri. Mbaruan 8 vjeçare, më futën në shkollë të mesme. Pas një problem, s'na sollën të paktën, thoshja, nuk na sjellën asnjë problem fëmijët në shkollë të përsosura, në shoqëri, në lagje. Dhe unë më futa, domethënë tek këto, ke parasysh tek këto pastrime, tek këto gratë në një babysitter, në një hekurosje, në një sikur filluam domethënë e kap, jo se kapi veten, po ecni me këmbët tona, domethënë. Por ama në anë gjithmonë ajo ai stresi i dokumentave. Jo vetëm që një ndihesh si izoluar, po dhe dihet nuk e të hapura siç e kemë dokumenta. Je si në ajër, pa dokumenta. Si në ajër. Dhe më shumë vinte, do me thëmë, për fëmit. Se thoshja, si do vazhdojnë, si do ecin këto, si do vej punë shkollave, do t'i marrë në zoti marrë në shkollë të lartë. Biles, kur është futur vajza e madhe në vitin e parë në kolegjë, nuk ishte dokumenta, do me thëmë, Greek card. Po këtu të marrin, do me thënë, po në qëfë se të kesh mesatarën të lartë, dhe jenë zënë si mire, ku di unë, këto shkollat e larta i marrin ta zësat që janë me rezultate shumë të mira. Dhe filloj aty të studionte, parimi në shtëpi ishte që neve, zotë njeri do bëjë detyrën e ti, unë do bëjë detyrën në punë, juve do bëni detyrën, që do studioni, pasaj se si do vinë gjërat, kjo është puna juaj, por derisa juve vazhdoni shkollën, këtu vazhdoni prapë me avokat, dhe rastësisht, rodina marë, ishim shumë, do me thënë, ne e duam Shqipërinë të drejtën, vazhdate mija flasën shumë mirë Shqip, shkruajnë Shqip, vinë në Shqipëri, dhe mirim të gazetën, dilta e gazeta e Liria këtu në New York. Dhe i lexonim shpesh. Rastësisht, shikoj në një reklam që ishte një avokat shqiptar. Nuk e di po më lejoj ta them dhe emrin. Mase dhaj, por Sokol Braha ishte quhej. I them bashkëshortit, nuk vemi njëherë tek avokati shqiptar, se të pak të një thash, do në flasi Shqip. Se këta Amerikanët nuk i mirë një vesh dhe këta të gënjenin të mashtronin, mashtrusa do me thënë në kulm. Më thot, si kur si shë dakord, ne përsi përfundim vajta me gjithë vajzat, i quam të gjitha dokumentat, shikon rezultatet e shkollave, a i vajzat këshin fituar këto shkollarship, se ishin studente shumë të mira, edhe thot që juve thot do bërni këtë proces thot. Do vazhdojmë këtë proces për të fituar dokumenta dhe na tregoj se si bëhej. Dhe thot për kaq kohë thot, unë thot jam i bindur thot që ju do të fitoni dokumentat. Neve nuk na besohej. Se kishim 11 vjet të gjithë na gënjenin. Dhe vërtet kështu u bë. Vajzat morën dokumentat pas 11 vjetësh. Në atë kohë, domethënë, gjatë kësaj kohe studimet vazhdonin. Mbaruan shkollat e larta këtu në Amerikë. Njëra shkoi në Hunter College,
tjetra në City College, maruar me rezultate shkëlqyera, me, në me thënë, nuk e di, ku e gjënin atë forcë, themu, ku e gjënin atë kurajo, themu, që kishin kaq kurajo, do me thënë, të lexonin dhe nuk, asnjëherë nuk u demoralizuan. Biles vajze madhe kishim shumë në kontakt me këta avokate, dhe thoshe, unë e di shketi, thoshe, unë nuk besh një avokate për imigrante, se gjismat e ligjeve i ke mësuar. Mbaruan shkollat e larta me rezultate shumë të mira rodina dhe vazhduan edhe, pas kësaj vazhduan dhe masteri. Vutën të dyja në Columbia University për masteri. Dhe atje me rezultate të shkëlqyera, gjatë saj kohë kanë punuar jashtë masteri rodina. Punonin? Do më duhet të thoshe edhe këtë. Që ishte edhe domthonë dhe më kryesora të thoshja, gjatë gjithë kësaj kohe, kanë filluar në punë, vajza e vogël kanë filluar, domthonë me gjithë vajzë madhe rreth 14 vjeçë. Punë, përveç së shkollës. Përveç së shkollës. Domethënë kur ishin 14, venin të shtunën e të dielave, në një punë domethënë në këto supermarketet, në këto lokalet e vogla, i mirnin. Kur ishin në Florida, venin dhe pastronin një picari, e ke parasysh se ishte një njeriu i tillë dhe mblidhnin në ato si quhet që mbledhen ato parat si quhen piggy bank, si thon. Edhe hapin ato kubaran kur i donin ndonjë lek për shkakun për të bler ndonjë gjë të tyre. Asnjëherë nuk më shqetësoni të më thoshin që oh, po ne duam lek për shkakun për libra ose për trena ku diun. Edhe kur vajtëm në shkollë të mesme prapo ashtu gjithmonë të prumteve mazite, të shtunave, të dielave, gjithmonë do veni në punë. Asnjëherë nuk e lanë punën, asnjëherë. Dhe veç kësaj do vërni të bëni dhe shumë internship si punë vullnetare që i themi neve. Dhe u futën biles në këto vajza e vogël, për shumë të dia që pat në MTV, në këto revistën, në Bazar. Që bënin atë? Ati i bënin këto internshipet. Bën, a shkonin atje për internship? Po, pa lek, po si. Po shkonin. Po shkonin se dhe degat që dojnë të zidhnin, të gjënin, do me thënë, se këtu në qofë se nuk bën punat të tila, nuk t'i hap njeri dyrë për të punuar. Din, po këtu se din? Këtu ka rëdina në qofë se do këtu të kesh sukses në qofë se nuk punove. Vullentar, shkolla këshu, internship i thonë këtu, këtu nuk të hap njeri dyrë. Edhe çupat e mia që kanë gjetur dier të hapur sepse kanë punuar shumë dhe kanë punuar pa lek. Jo që nuk mirrim lek, po dhe shpezoje lek. Se do veje, do pagoje trenat, do haje lunchin, do vije, do... Kanë punuar, do me thënë, në People Magazine, ka punuar çupat e vogël, vajza e madhe. Bënin, po, bënin vajza e madhe në City College, i pëte mësim pale, flasim. Ose në shumë. Le to që paguheshin, se veni dhe të këto që paguheshin, po veni dhe të këto që s'paguheshin. Se si do gjënin kur të dilin vënd pune, nuk të merë njeri këtu në vënd pune, në kjo se këtu nuk ke eksperiencë pa pages. Ose kjo dhe menoj pages të vogël, po këtu studentat i shfrizojnë shumë, thonë, oh, do të frutesh këtu të i hajde. Dhe të shumë dhe në punëve këto e bëjnë. Në këto punat të tila të shumë. Të dia maruan masterin, vajza e vogël maroj për media, dhe vajza e madhe maroj për si thonë këto pritë. Për research pa. Në Columbia. Dhe veç asaj, nuk ndaloj aty, po bëri kërkes për idol dhe doktoratura. Vajza. Vajze madhe. Mm-hmm. Në PhD, në City University, mu në zëmër të New Yorkut. 5 vjet punonte dhe shkonte në shkollë. Edhe vajza e vogël punonte
dhe vente në master në Columbia University. Gjitha këto, dhe më thonë, bas shkollës së mesme, deri sa mbaruan studimet, asnjëherë nuk kanë mbaruar nga puna rutina. Nuk dini çfarë ishte kafeja jashtë. Nuk dini, dhe më thonë, këto udhëtime. Ku janë tani vajzat? Tani vajze madhe punon në met, të kjo të kompanie Facebookut. Në Meta, në Facebook. Research and Statistics në Facebook. Është, dhe më thënë, një nga, jo se shupa ime, po është, dhe më thënë, një nga më të mirat në statistikë. Është shumë, shumë, shumë e mirë në statistikë. Kurse e vajzë e vogël, punon në Yahoo. Në kompanie Yahoo. O, sa interesante. Që të dy. Por, ama të them të drejtë Rudina me një punë, dhe më thënë, kolosale. Me një durim, dhe më thënë, pambaruar. Shikon sa e bukur. E di sa e bukur, ja, ti po të thua tani që njëra punon të Yahoo, tjetra të kë Meta. Dhe unë nuk theva me njerë shumë ke fillim intervistës, kur njëra ishte një vjeqe dhe tjetra ishte në bark dhe ju ikët nga borshi. Po. Ikët nga borshi dhe tani jeni në... Më shumë dojë ta tregoja si histori suksesi, jo histori vuajtjes, se tek e fundit ajo zgjedhja ishte imja. Dhe çfarë kanë fëmijët për zgjedhjen që bëj unë. Por flas, më thon, për më shumë dua ta thosha këtë histori si histori suksesi dhe në përgjithësi rudina shqiptarët ndriçojnë kudo që vënë. Unë këtu njoh shumë shqiptar që kanë fëmijë afërsisht, do të thon, mosha e fëmijëve të mi, përpiqen shumë. Punojnë shumë, përpiqen shumë. Dhe mundohen të jenë të vlefshëm në shoqëri, në lagje, në komunitet, në punët e tyre ku vënë. Përpiqen shumë. Po atëherë pse ke këtë trishtim në sy? Pse ke një lloj trishtimi? Ti ja ke dalë. Ja dole, vajzat e tua ja dolën, ju ja dolët. Po s'është njëta të vjen ndonjëherë dhe kështu, s'të vjen vetëm kështu, të vjen edhe kështu mbrapa. Me gjithë të përpjekje që burri bashkëshorti i mbëri, humbi jetën vjetë në muajnë mars nga Covid. E mori Covid. Dhe kjo nga ka sjellë, do më thënë... Trishtim në ma, që unë të pashë në së. Dhe... Basë asaj dhe edhe shumë gjëra tjera, kështu që... Pas, si i thonë, pas një zdo suksesi, pas një gëzimi, ka dhe një hidrim. Pas një suksesi, ka dhe një dështim. Pas një dështimi, ka një sukses. Por ama, jemi akoma keep going, keep going, keep going, keep going. Kështu jemi të gjithë. Shiko, jemi kështu të gjithë. Bota është një fshat i madh. Djali që është mbas dritares tani që është në regjistë, apo kthyen nga Gjermania, edhe kur e pyeta, ha, si është Gjermania, sa patëm kohë të flistim para emisionit, tha, gri. Gri. Është koha tani, është një kohë gri, gjithandej. Po, keep going për të gjithë, doja dalim. Për të gjithë, po, doja dalim. Pa tjetër. Uroj. Faleminderit. Po, ndërkohë ti je një nën krenare, edhe me siguri edhe babai i vajzave të tua, atje ku është... Shumë krenare atje ku është, po. Pavarësisht se mori histori... Covidi, një tmerr i madh për të gjithë. Ka bërë, po, ka bërë një përpjekje, domethënë, në sakrificë për familjen. Një sakrificë, domethënë, e papar. Heroike për një sakrificë për të gjithë e papar. Dhe biles doja këtë histori të ndaja se pse jo, thash si histori suksesi më shumë, dhe dua të tregoj që neve njeriu ka shumë forcë brenda vetes dhe nuk e dim se sa forcë kemi. Dhe më shumë, dhe më thënë, doja të ngelej, të shikojnë, mos të bëhen pesimista, mbas një pengese ke një rrugdalje, si ta them tani. Dhe kur tjetra që më ka mbelur, domethënë më ka ngelur në mendje ishte se kur vajza e vogël ishte domethënë në shkollën e mesme dhe bëni nga këto si punë hartimi, edhe kishte thënë mësuesja që çdo njeri të përshkruaj një histori. Edhe çupa ime kishte bërë këtë historinë. Dhe më thënë që kishte ardhur në Amerikë, pa nënën,
2 vjet. Edhe mësuesja kur e kishte lexuar hartimin e saj, kishte lutur dhe i kishte thënë, "Më është e pabesueshme," kishte thënë, "si ka mundësi të ikin fëmijët dhe të rrinë nga nëna 2 vjet pa të?" Dhe kjo histori, tha, duhet të shkruhet, duhet ta bësh një film, i tha, nuk e di sa këtë do gjesh në një regjisor, i tha, që ta bëj film, i tha, se kjo, tha, është një histori reale, i tha, dhe edhe filmat, i tha, shumë raste, i tha, dalin, i tha, në histori reale. Ah, sa histori reale ka Shqipëria, histori të jarëzakonshme. Histori mbjetese. Histori mbjetese. Histori mbjetese. Po, historia jote e bukur që i more vajzat me vete, që ai u çoq nuk linte vend, sa thoshte ka më mirë, ka më mirë, ka më mirë edhe gjithmonë për më mirë, për më mirë dhe për më mirë. Donte të apo nuk folët para fundit, se Covidi nuk na la dhe të flisnim. Nuk folët dot, të dinit ku donte të varosej. Nuk po, ai ishte në Shqipëri, do më nishte rastisi që ndodhej në Shqipëri ato të rrëdha dhe kapi aty. A, bashkorti ka vdekur në Shqipëri? Po. A, jo në Amerikë? Jo. Edhe neve nuk ishim, as unë, as vajzat, dhe ndana kanë ngjerën qikësi. Oh. Edhe gjithë vajzat që të mokë shumë thonë, që gjithë ki sukses që patëm, tani kemi arritur në një fazë, shqyqyr zotit, që pe madhe shumë është martuar. Edhe, një ca gjera që si ke në dohë. A ishte, ju ishte të largë, bashkëshortit, ishim kur ndodhi? Po. Dishë në spital, apo dishë në... Në spital. Në spital. Dhe nuk patë do të mundësi të flisnit me dikë që ishte ja. Kura i mbyllë sët? Jo. Ja. Shumë njerëz ishin bërdal, ti, po, se ne kemi shumë familje në Shqipëri. Dhe i falendore pa mas, që na janë gjundur në çdo moment të këdina. Në çdo moment. O, sa e rëndë, a i sishte, ishte vetëm në atë moment. Po, Covid-i këtë bëri, ishte shumë t'in zarë për të kuptuar që do vinte me e keqja, dhe askush nuk ishte gati. Nuk e kuptoj, ngushëllime për bashkëshortin tuaj. Ka kaluar shumë pak kohë, në mars vjet. Vjet në mars. Marsi, është muaj që mbledh njerëzit për një tjetër botë, nga e cila gjithsesi na shohin edhe krenohen me ne, krenohen me fëmijët. Shpresojmë, duam ta besojmë ato që na shikojnë dhe i shikon, diu. Ti do doje të ri aty pranë vajzave? Nuk do ndahesh më kur? Ato 2 vjet nuk do kthehen më? Apo me ndonë një herë të rish në Shqipëri? Rudina, problemi e se ne duam Shqipëri dhe tërë duam të vim, po problemi e se vim zdo vit këthemi, dhe me thënë, me një mal me breng, si ta them. Unë kam investuar dhe në Shqipëri, më përqen Shqipëria e duat, thashe në fillim. Por, kjo është e vështirë, është shumë e vështirë. Nëse vajza punon tek Meta në New York, pa tjetër Shqipëria nuk do të duket këshu një vënd që e pret krapër për të punuar, po, basa shpje dytë, ku di gjonë, nuk është keqe dhe të keshë një shpje dytë këtu. Jo, në mundje kemi, po... Se shtëpina partë a jep vëndi ku punon, të dytën në vëndi zemrës. Po, ne Shqipërinë e duam. Të gjithë. Por më tepër që ju vini nga Borshi dhe Borshin e keni me vete kudo, s'të lë Borshi dhe po e latë ju. Ne e lanë, por nuk në lë, jo. Shqipëria nuk në lë. Nuk të lë. Ne e duan, nuk në lë. Si t'u lëri. E të gjithë Shqiptarë. Si t'u lëri. Shqipëria nuk lë as kënd as kur. Shqipëria është kudo ka Shqiptarë. Rudina kam vajtur në shumë vënde, nuk them tani. Po në ka falë Zoti një vënd kaj të bukur, kaj të begat. Po, që është vëndyn, që është vëndyn. Të vazhdojmë për para, keep going. Keep going. Faleminderit e dashur që dohet që më shkrove. Falenderoj. Dhe ne të përgjigjëm me njerë për të bërti intervjist. Edhe tani ke jenë ko, do kujtese shpesoj për sëri për fëmijë sot. Pa tjetër, ke kam lërë, kam shkuar në shkollë dhe... Dhe vetë në punë, 12 orë, thamë. Ajo, e unë për ata thash, për këta të vejgjële që kujdes është tani. Po, kanë vajtur në kopësht edhe mora një leje, dhe me thënë, një ore gjysëm edhe, për i kam shumë afer, është fatim ki kam shumë afer. Është fatim. Faleminderit, knejsi. Faleminderit juve. Sukses. Faleminderit. Ishte një intervjistë të bukur nga New Yorku, me një zonë që quhet Lule edhe e lërzoj këtë studio. Faleminderit, knejsi, mos harroni, subscribe Dritare Televizion, sepse kjo është mundësia të të vi një
tak, kur të të lajmërojmë, kur shfaqim diçka të re. Ti do e shosh, mund të të pëlqej, mund të të mbaj, mund të të bëj, të bësh një unë e pëlqej, apo të dërgosh një koment, po mund të të bëj të dërgosh me njerë një email, në shkruash në YouTube direkt, në email dritarerudina@gmail.com, apo në Facebook, Inbox, Instagram, TikTok, ku do jemi ne, të na thuash, edhe unë kam një story dhe do të tregoj. Cila do qofta jo, shumnike, historia jo, të gjithdo histori shqiptare, është histori mbjetese, është histori dashurie, është histori për të treguar, meriton tregohet. Unë të presë të gjoj në Shqip, ku tjetër.